Dhjetra banorë të lagjes Rrëzmali në fshatin Balldrejt të Lezhës kanë dalë në protest, pasi edhe pas ndërtimit të ujit sjellësi të ri, ata nuk do të furnizohen me ujë. Të gjitha familje ndërkohë që edhe rruga është katruar nga këto punime dhe nuk po kthehet në gjendjen e mëparshme. Sipas tyre janë më shumë se 30 familje të cilat nuk do të furnizohen sërish me ujë, pasi linja ujësjellësit ka ardhur deri në gjysmën e lagjes së tyre. Banorët thonë se për këtë çështje i kanë dërguar kërkesë bashkisë dhe prefekturës, por nuk kanë marrë asnjë përgjigje. Banorët e kësaj zone thonë se nuk do ta lejojnë firmën që të vijojë punimet pa u zgjidhur problemet që kanë ngritur. Për ujësjellësin e ri të Lezhës, ku përfshihen Shëngjini dhe Balldreni, janë investuar 12 milion euro nga qeveria gjermane. Ne kërkojmë e para punë. Janë 31 familje të lagjes aty poshtë, nuk u kanë çu tubin ujit. Ku ka prish asfaltin firma, të rregullojnë, s'kërkojmë asgjë më tepër. Problemi i parë është i ujit. E kanë pru deri në gjysë rrugës, me thënë deri në gjysë lagjes dhe e kanë lënë. Sepse është në prerja din ato. Sa familje jeni këtu? Në këtu që mes ngelim pa ujë jemi 31 familje. Rrugën e kanë prish ato, për deri këtu ku kanë bë ujit. Ujit e kanë lënë pothuajse në gjysë rrugës. Bashkia Lezhës nuk ka pranuar të prononcohet para kamerës në lidhje me problematikën e banorëve të fshatit Balldre, por titullari i këtij institucioni është shprehur se edhe nëse nuk është parashikuar në projekt, bashkia do të shtojë fondin që ujësjellësi të përfshijë të gjitha familjet e këtij fshati. Por sipas Frokaj, ky investim nuk do të merret në dorëzim nga bashkia pa u rikthyer rrugët në gjendjen e mëparshme.